Irani thotë se programi i tij për pasurimin e uraniumit ka vetëm synime paqësore, por Shtetet e Bashkuara dhe vende të tjera janë të mendimit se Irani kërkon të bëhet një fuqi bërthamore. I believe in civilian nuclear power. Unë besoj tek ideja për të patur një program bërthamor për synime paqësore. Irani është një vend sovran dhe ky vend duhet ta ketë një program të tillë. Problemi është se ne nuk i zëmbes qeverisë atij vendi, nga që ajo nuk ka ofruar informacione lidhur me pasurimin e karburantit që përdoret tek reaktorët. Për këtë arsye, oferta e Rusisë për të siguruar karburant bazuar në kontrata mund të ndihmojë në zgjidhjen e problemit, tha presidenti Bush. Mosmarrveshja e shkaktuar nga refuzimi i Iranit për të hequr dorë nga pasurimi i uraniumit e detyroi Këshillin e Sigurimit të vendosë një grup të tretë sanksionesh ndaj Iranit. Këto sanksione të fundit, mes të tjera, kanë të bëjnë me forcimin e monitorimit të institucioneve financiare iraniane dhe do të ngrinë pasuritë e personave apo kompanive të përfshira në programin bërthamor. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, presidenti Bush fajsoi udhëheqjen iraniane se kanë ndjekur politika të cilat e kanë izoluar Iranin. Udhëhesit iranian, duke marrë shkas nga dëshira për të pasuruar uranium, e kanë izoluar vendin e tyre, por ka një rrugë për të ecur përpara dhe udhëhesit iranian e dinë se kjo rrugë ekziston. Ajo ka të bëjë me pezullimin e verifikueshëm të procesit të pasurimit dhe nëse kjo realizohet, mund të vendosen marrëdhënie të reja me Këshillin e Sigurimit, tha presidenti. Pas zgjedhjeve parlamentare javën e kaluar, presidenti iranian Mahmud Ahmadinejad përsëri e dënoi Këshillin e Sigurimit, duke thënë se vendet perëndimore nuk e kuptojnë Iranin. Teherani ka thënë se do të bashkëpunoj vetëm me agjencinë ndërkombëtare të agjencisë atomike dhe jo me Këshillin e Sigurimit. Në Iran, ndërkohë, kanë filluar festimet për festën e Novruzit. Me këtë rast, presidenti Bush i dërgoi një mesazh të veçantë popullit iranian. The people of the United States respects the people of Iran. Populli amerikan e respekton popullin e Iranit. Ne respektojmë traditat e Iranit, historinë e madhe të këtij vendi. Kemi mosmarrveshje me qeverinë, por ne respektojmë popullin. Dhe ne duam që populli iranian të jetojë në një shoqëri të lirë, tha presidenti. Ndërsa Irani shënon festën, një grup iranianësh i than gazetarëve perëndimor se shpresojnë që viti i ri do t'i sjellë vendit përmirësime të mëdha ekonomike.